Për shembull, Turqia ka një raport ose një bilanc tregtar me Shqipërinë rreth 3.5 miliardë dollar, ndërkohë që Kosova vetëm 2 vitet e fundit ka një rënje të bilancit tregtar. I kemi rreth 380 milion euro eksporte më pak drejt Turqisë. Po ashtu, mendoj se ne duhet të kërkojmë këtë defekt të institucionet tona, pse ne nuk je, do më thonë, prej vitit 2022 dhe në vitin 2023 kemi pas një numër 15% të rënjës nivelit tregtar ose të eksporteve të Kosovës, për shembull, në Turqi. Edhe Turqia, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Gjermania, si investitor të fuqishëm në Serbi, atë e bëjmë për shkak të interesave të këtyre shteteve. Do më thënë, ne duhet të gjejmë të paktën të ishim afër Shqipërisë në raportin në bilancin tregtar. Për shembull, Shqipëria është më e madhe se Kosova, edhe si shtet, por edhe me banor, por nëse jo 3 miliard, paktën të kishin rreth 2 miliard bilancin tregtar, po ne fatkeqësisht nuk e kemi, as nuk kemi afër 1 miliard euro tregti, bilanc tregtar mes Kosovës dhe Turqisë. Domethënë, nuk duhet ta shohim ne gjithherë raportet ndërshtetërore ti shohim se janë kërcënim për ne, por ne duhet ta shohim që ne të jemi, duhet të punojmë që ne të jemi të interesant dhe për shtetet e tjera. Mos harrojmë se në botë ka nuk ka interesa vllazërore, po ka interesa politike dhe ekonomike. Pa. Nëse ka interesa politike, do të thonë na lidhin politikat mes shtetit tonë dhe shtetit për shembull gjerman ose anglez ose amerikan ose turk dhe ato përputhen në një politik të jashtme diplomacinë për shembull të përbashkët. Por nëse janë ato ekonomike, ato përputhen në atë pjesën ekonomike. Por nëse ne nuk jemi interesant për partnerët tonë ndërkombëtar, të cilët e kanë ndihmuar këtë rast Kosovën prej pas luftës, dhe më thamë me shlirimin e Kosovës dhe pas luftës për ndërtimin e Kosovës, dhe tash ne i shofin këto raporte se duhet të jenë gjithherë në Kosovën, edhe pse ne nuk i plotësojmë infrastrukturën ligjore të zhvillimit ekonomik të investimeve të huaja sa. Kjo është detyra tona që ne duhet t'i kryjmë dhe jo t'i kërkojmë tek aleatët tanë. Mbetet për të parë se ku do të fokusohet biseda, por takimi në tërsi vizita e presidentit turk Erdogan në Turqi. Besoni se do të ketë kryesisht karakter ekonomik, zoti Ahmeti, duke dëshmuar kështu që Serbia mbetet një partner i rëndësishëm ekonomik i Turqisë? Po mendoj është partneri edhe ekonomik edhe politik, sikur Shqipëria, sikur Maqedonia, sikur Kosova. U mendoj që raportet ato i shikojnë në të dy aspektet, edhe aspektin ekonomik edhe aspektin politik. Mendoj që unë e konsideroj si pozitive vizitën e prezidentit Erdogan në Shqipëri, tani në Serbi, shpresoj një të ardhme të afërt edhe në Kosovë edhe në vendet e tjera. Unë mendoj që roli i Turqisë si aliat strategjik i rajonit, sidomos i neve shqiptarve, do të jetë pozitiv në të ardhmen dhe të shpresojmë që ne do të dimë që ti tërheqim aliatët tonë dhe të mos friksohemi kur Shqipëria ose Turqia ose Gjermania bëjnë marrëveshje ekonomike me Serbinë, por kjo të na nxit neve që ne të zhvillojmë vendin tonë dhe të ftojmë sa më shumë nga partnerët tonë të investojnë në vendet tona. Përse vazhdon të përdoret sërish organizata FETO në komunikimet mes autoriteteve shqiptare dhe atyre turke? Po, si që përmendëm ju më herët, raportim shembol si ka thënë kryeministri Rama se ne ndojmë, kemi ndimet të ndryshme rreth organizatës rezistencës palestineze Hamas. Dhe më thënë, për Turqin, organizata FETO, konsideru organizatë terroriste, dhe është shumë normale që një organizatë terroriste, një lideri ati vendi që konsideron atë organizatë terroriste, nga shtetet mike, shtetet partnere të kërkoj bashkëpunimin e tyre për kapjen e terroristëve të mundshëm të cilët do të jenë të rrezikshëm për ndërtimin e raporteve mes dy shteteve.
që do të thotë kjo do të vazhdoj, do të jetë një retorik e vazhdueshme, ndonëse kjo nuk përbën një penges në vendosën e marrëdhënieve mes dy vendeve që kanë le të themi një raport deri vëllazëror. Po, po mendoj tash kjo është dëshmu, do më thonë përkundrazi, Turqia asnjëherë s'ka bërë presion Shqipërisë në këtë aspekt, mendoj që kanë qenë korrekte, por për deri sa FETÖ konsiderohet dhe është organizat terroriste për Turqinë, ata vazhdimisht do të kërkojnë nga Shqipëria që të kenë kujdes mos t'i lejojnë këto njerëz të kyçen në institucione, sepse strategjia e tyre është fuqen e tyre, njerëzve të tyre në për administratën shtetërore dhe kjo pastaj do t'i kushtojë edhe vetë Shqipërisë. Ndoshta më mirë duhet të marrim vërejtjet, këshillat prej Erdoğan si ato të cilat ata i kanë vuajtur në lëkurën e tyre dhe të konsiderohet edhe si këshill për institucionet qeveritare në Shqipëri. Ju falenderoj shumë zoti Ahmeti që ishit në dy CNN për të zhvilluar këtë bisedë së bashku. Nice, ishte jemi natën e mirë. Gjithashtu edhe për ne.